Ata që e njohin Erion Veliajin e të tjerë pranë tij, do ta mbajnë mend dhe tregojnë ndërbreza për të, edhe si djallin me fytyrë engjëlli, që kur heq pulovrin prej nxënësi kolegjit në zyrën e tij, zhndërohet në një manjak seksual që për vite shfrytëzon një rrjetë të tërë djem shtërinj nëpër parti të organizuara në sekret të plot dhe kryesisht jashtë Shqipërisë. Sot do tregojmë për jetën e vërtetë, atë që nuk e shfaq dot nëpër kronikat e gatuara në zyrat e bashkisë të Lali Erit, njeriu më monstruos që ky vend ka parë këto 30 vitet e fundit. Për të nisur nga fundi, zoti kryetari i bashkisë na trego, cili ka qenë destinacioni udhëtimit tënd përpara 10 ditësh, ku ndale, kush kanë qenë shoqëruesit e tu dhe çfarë ndodhi netët e fundjavës, së më pak se para 2 javësh, me çfarë i shpërbleve ata që ishin me ty dhe të shërbyen, me qasje që shpresojmë më për përgjigje nga kryemafiozi i Tiranës, po ua tregojmë ne anën e errët. Jetën e vërtetë të kryebashkiakut të kryeqytetit shqiptar, pasifiken kamerat e propagandës. Erion Veliaj ka vite tashmë që ka mbledhur rreth vetes një grup djem shtërinj, të cilët rifreskohen sipas rastit. Njeriu që i ka dhënë dorë në këtë përzgjedhje është pikërisht bashkëshortja e tij, ajo që ja di shihet, huqet, por edhe ka bërë marrëveshjen më të rëndësishme me Erionin, atë të një jete monstrash, të lidhur nga interesa të forta dhe forca të errta të krimit. Grupi i djemve të Erionit udhëtojnë bashkë me të në destinacione luksi dhe detyra e vetme e tyre është të plotësojnë tekat seksuale dhe krejt të panatyrshme të kryetarit. Shfrenimi i fundit seksual i Erionit ishte para 2 javësh në një nga destinacionet më luksoze të vendeve të lindjes, pak lënë narkotike të cilësisë së lartë, orgji, djem në moshë fare të re dhe një rreth shumë i ngushtë personazhesh fort të lidhur në qarqet e Tiranës. Afërmend se Erioni nuk është i vetëm në shfrenimet e tij. Në këmbim djel moshat e rinj trajtohen fort mirë nga kryetari. Ca syresh i ka të angazhuar në bashki, në drejtori projektesh ose këshillash administrativ që lidhen me miratime fondesh. Të tjerët bëjnë jetë cilësore prej pagesave të larta dhe zemërgjërsisë së dashnorit të përjetshëm djaloshar që drejton bashkinë e Tiranës. Lali Eri është një mangët në jetën pas kamerave, një monster e mbytur nga veset, një djall me fytyrë engjëlli që pikë të dobët ka bipolaritetin dhe shturjen. Për të dukur ai Erioni që shohim nëpër rrjetet sociale, kryetari vuan, stërmundohet, përpiqet aq shumë për të hyrë në atë rol, sa ata që janë pranë tij thonë se nga sforcimi shumë herë kalon në kriza psikopatie. Nëse dikush flet keq për të, kryetari i bashkisë së Tiranës së muret, bëhet për ilaçe. Në raste të tilla ai kërkon kurban dhe gjen kurban. Dhe kur shqetësohet i jepën avionit dhe shfryn pasionet e deformuara, mllëfin dhe fantazitë që vetëm një djall mund t'i ketë. Kur ta shikoni herën tjetër në televizor, nëse Lali Eri do t'ju duket shumë i qetë dhe i qeshur, pyesni ku ka qenë një fundjavë para se të shfaqej, me kë ka qenë dhe sa e ka pasur faturën e fshehtësisë dhe jetës së dyfisht që bën. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.